25. 25. Hello, Urdhva. Go on, yeah. Chhad. Oh, kushi nahi ho. Hello, kushi nahi ho. Hello. Më morën telefon. Kush mori? Nuk më tha emrin. Po ç'të donte? Më duk sikur më dhanë një paralemri. Çfarë? Më paralemruan që të mos e shkruaj artikullin. Mos po e dramatizojmë më shumë se ç'duhet? Ndoshta. Neri po del? Po. Më duhen një dy karige se kam një bisedë me disa shokë metalurgjisë. Neri. Neri ton. E mbarovi reportazhin. Për te kjo ishte nisur. Nuk e tërzet të sot. Pse? Rezultatet që ka raportuar ferma për grurin nuk janë reale. Si ka mundsi? Ata janë lavdëruar nga qeveria. E di. Prandaj sikur s'ma merr mendje ti e vërtet. Edhe unë kështu mendova në fillim. A mund të marr një makinë? Pse? Dua të shkoj prapë në fermë. Mirë, shko. Alo. Alo. Alo, Sokol. E pe televizorin bramo. Tani të gjë. Dua një e honë, o gjerë pastite, për rrethin tuaj. Mira? Ha. Dhe na, se mos marrosh porosinë mo, ha? Mirë, mirë pafshim. Deri tan. Ku po shkon? Në fermë. Marr mbeve për një minutë reportazhin nga dora. Në qofë se nuk e ke nisur ma lërë të shkruaju. Pse pas e ka i dëshirë? Po ti e di që i kam qef reportazhin. Ja, ja, duhet të shkruaj vetë. E dolem? Po. Mirë. Ja festivalit. Të e në tjera. Po, po. Faleminderit. Mi lërë mi tavolin. Ke ndonjë interes nga drejtori fermës? Jo, bile nuk e një farë, par dhjet akova për herë të farë. Është njeri i fortë. Në që kuptim? Pse ka ndonjë kuptim tjetër fjallaj i fortë? Agron, bisedova me Gjoxhin, do t'jesh me muasët.
Erda. Neri. Një qëfë se të këthet meni, a mua këtu më ke. Miru pash. Miru pash. Urime i dashur. Urime. Përse? Si përse? Sot kishe një lavdërim në adresën tënde. Për mua? Sa të pëlqen të luash rolin e të befasuarit. Betohem që nuk digje. Me gjitha të hajde të jap një kafe. A, jo. Unë kafe në pipet e me sëvëndës ministra e lartë. A, dhe jo, mama. Astritit kafen do t'ja bësh me shumë shekjer, pasi kuj vetëm mjalë të nëzirë nga dorë. Jo si ti, që ke gëltitur i rici në bakë. Unë nuk e kuptoj si pranove që një pjesë të tokës që kishe për blektorin, e mbollë me grurë. Ishte viti imi parë në këtë fermë, dhe drejtori më ndimoj të transferohesha këtu nga tropoj. Mirë vitin e parë. Të pak në si vjetë, të mos kishe pranuar më. Nuk mundesh. Prostaj, me erdi mirë kur me lefdërua. Edhe në televizor doni të më të zirënim. Unë u shmangë. Me drejtore, ke biseduar në njërë? Bisedova. Qëfar të thë? Më kujtoj tropoj. Ti ke të requr farë nga magazina më tepër se sa ke si përfaqin për të mbjell në grur, apo jo? Po, kam mbjell dy herë. Mbjellja e paru prish sepse disa parcela u përmbytën nga shiu i madh qara. Po shi vetëm sektorin të ndra? Po të tjere pse nuk mbollim dy herë? Edhe ne nuk donim të mbjellim dy herë, por u detyruam. Nga kush? Nga kush? Nga shiu pra ju thash. Dgjë, ti mbollë dy herë si ara shi apo se të urdhëruan? Më urdhëruan. Po unë nuk kam qenë dakord. Unë e kam thënë vazhdimisht, edhe drejtorit ja kam thënë. Nuk kam qenë dakord me të, pa i se që më ngatronte me ministrinë se dhe vetë aty e ka syrin të shkoj. Në më qërso dhe njërë, si vepruat atë ditë? Ku e morët grurin dhe ku e quat? Ne morëm ato kombajnën. Pa? E mushëm gjusët për gjusët me grurin një parcel tjetër. Pas ta e futëm në parcelën eksperimentale. Do me thënë rendimenti u rritë duke bashkuar grurin e dy parcelat, apo ja? Po. A mund të na merë një dërë në Tiranë? Idhni. Mësuesi si jeni? Jo, jo, jemi studentë, bëjmë praktikën. Kurse ju jeni gazetarë? Nga me jeni? Keni baruar për gjyllet tërsi. Kur unë isha në vitën e parë, ju ishit në vitën e fundit. Oh. Si s'u kam parë në jenë fakultetë? Deri sot agro mendoja se nuk më njitë ndonjë studente. Aq më shumë të mendoja se mund t'i kem të rrequr vëmendjen ndonjë studente simpatike. Kush tani i tasëm keni të rrequr vëmendjen? Do ditë keni dhe emrin. Po juve si ju quhen? Lira. Urdhëroni këtë protokollën e shej mirënjohje për vëmendjen që më ke pështuar. Edhe për atë që më bëret mendoj se nuk qenë kam aq i keq sa më shdukur vetja. Atëherë, në apertur kemi materialet e pleniumit. Po. O, Vasil, urdhëro. Sill bocat e fotografive. Një minutë, erdha. Shkoni faqen e dytë. Ja, këtu kemi një vend bosh. Kemi një lajm ekonomik. Nga cilë rreth? Nga Korçë. A, jo. E kemi një shkrim. Sa rreshta është ai reportazhi yt? 90, po unë kam shkurtuar. E po mirë, po vëm atë. Po. Neri, urdhëroni. A, po. Ja, kjo Neri fotografi më pëlqen. Një zë femrë kërkojnë telefon. Kush ishte? Nuk më tha emrin, po më duk se kur po t'ishe ti në vendin do t'qante. Përse më dënde? Tha se do t'marë përsëri. Dimitri jam. Ha, në qëfar kishe? Kur je kryrë këto dy netë në shtëpi? Vonë jam kryrë. Të kam pritur. Në punë ke qenë apo? Në punë. Po të t'kisha pranë dhe t'a kuptoja në më ke njenë apo jo? Ke patur në e halë që më ke pritur? Mos ke nisur të shkruash ndonjë artikull ku do të kritikosh. Dëgjoj, jo. Nuk do të bësh gjë pa biseduar njëherë me mua. Dëgjon? Se gjithë ky shqetësim. Ta shpjegoj më vonë. Do të vij sonte në premier. Po. Atje takohemi. Mirupafsh. Ajo femra ishte? Jo, ishte Kunati. Më foli sikur ti ishte krye redaktorit. Ndoshta do duk ashtu nga që të dy emrat fillojnë me K. Jo, me vlen. A i ka kohë që nuk e beson që unë jam rritur, dhe i përqen që të luaj rolin e babajt. Do është ati nuk e kupton do të, sepse nuk e Kunat. Unë do pranoja çdo dhe Kunati mjafton të kisha motër.
Do të shkosh në depë, do të rejqish Adelat dhe Korteron. Po. E se desharova. Bëj gati këto të lutëm, se do të vinë një shoku im ti marë. Mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Fola me të të dhanë, telefon. Përse? Mos në bëndu një shaka me zarar. Për artikullin. Po? Mos dhe gjosh një fjallë të dhimitër se për njëre zmadhon. Jenë qik alarmant. Qfar zmadhoj? E ditë ishdo me thënë të shkruvash një artikull kritik. Unë një gjysmën e Tiranës, e di sa peshon një dhe tjetër, e di se kujt do t'i bësh artikull, kujt jo. Mirë, mirë, mos më nxe. Jo se më duk sikur nuk i pëlqyen fjalët e mia në telefon. Me mua nuk ka pse të zëmërohet. Çu kur u vdiq babai ti, ti sa më kujdesun? E di. E para? Ky është kunati Nerit, farmacist. Ka influencë tek Neri. Po motra ku i punon? Aktore. Aktore? Mm. Po këtë e njef? Jo. Ky është shoku i ngushtit tim me Vlani. Gazetar është? Në një zyrë punojnë dhe një lloj mendojnë. Dhe rekomandimin për në parti ky ja ka dhënë. Ja edhe shoku Gjorgji. Njeri i mirë, parimor, dikur gazetar i zoti, sot sekretari kolegiumit. Dhe më thënë të ky nuk mund të afrohemi. Rëndësi ka që Nerit mos e shkruaj. Po vajti artikullin dorën e ti bet problem. Po paguaj unë. Gjuna që nuk erdhe ti për reportazhin. Kotë më shpëtoje. Pastaj që farë së mund të presësh ka njerës që duan të bëjnë bujt? Ata rinderi aty sa të kërsenojnë. Vërtet? Po si jo. Për nëzirë dona që donë dhe vetë ka kërsenuar një nga përgjësit e mi. Unë kuptoj që një gazetar duhet bëjtë pa mundur në për nëzirë vërtetën. Po jo deri aty sa të kërsenojnë tjetën. Apo e kam gabim? Jo, jo, asë kush nuk të lejon të kërsenojnë. A pra i ka kërsenuar. Si e ka kërsenuar? Së më kuptove. Në base se ka kërsenuar drejt për drejt. E ka të trembol, se do t'i bëj një fejton me që ka gjetur me një shok duke pirë. Pse ju gazetarët u takoni në një shok nuk pili? Pim. Kështu vëllë e përgjesi shkret. Si e ka emrin përgjesi? Andre. Si kur qkosht të takosh vetë? Jam i sigur se do t'bindesh. Jo, Astrid. Unë nuk duhet të ndimosh me që jemi shok. Po kështu është e vërtetë. Dhe me gjithë qef, por nuk duhet. Pse? Më mirë të vi përgjesi në redaksi dhe të ankohet për Neritani. Pastaj unë kam që bëj. Lihet bjerë një herë, dy herë, po, po tre herë, po dale pratëni. Lihet bjerë dhe një herë tjetër, më kuptoni, zyrtari nuk nëzitohë. Mi mëgjesë. Mi mëgjesë, Neri. Gjohës është në punë. Variant ishë që ne jemi ti për të mbytur në punë. Së fundi vendos të angërej receptorin, po gjithë mund si kur po grindet me dike në zyrë. Ashtu, ha? Jo, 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 është të te për urgente, dhe jo lutëm shumë, mos më shqetësoni ma. Po se mërë shokë, si. Alo? Jo, se kam e juve. Po tani, sigurisht. Kemi një mledhe te për të rëndësishme. Po, po. Dhe, më falë. Po? Po, kush jeni ju? Kush është? Sst. Jo, jo. Jo, kujtimi jam. Jo, asje. Po bënë një shaka me shokët. Dakord, mos kini më rakete mund. Kush ishte më? Shoku Gjorgji. Të kërkon në zyrë. Mbaje. Pardia erdhi tek unë përgjesi sektorit dytë, Andrea si kur i thonë, dhe u ankua se ti e ke kërcënuar. Cilin kam kërcënuar? Përgjesin e sektorit dytë. Po kam bjell dy erë.
Nuk ka mundësi. Çfarë nuk ka mundësi? Po mirë, pse nuk më thirret edhe mua? Ishe me shërbim. Unë kur shkova në ferm nuk kisha qëllim të kritikoja, por të bëja një reportazh. Po, këtë e di. Por ama nuk mund të shkruaj një reportazh ku shifrat e dhëna ishin fiktive. Këto shifra, ky Andrea ti zbuloi? Jo, unë kam biseduar me disa njerëz. Ky është nga ata që u përpoq ta mohonte. Pastaj pranoi dhe ja holli fajin drejtorit. Po sikur ai vërtet ketë qenë i pirë siç më tha. Dhe kush e di ç'më ndoi kur mori vesh se ti je gazetar. Mbas edhe u tremb. Ndoshta po pse të thotë që e kam kërcënuar? Unë dua të besoj plotësisht. Megjithatë, ti duhet shkosh edhe një herë atje në ferm për ta sqaruar këtë punë. Ti e di. Nuk i falet kjo gjë një gazetari. Merr me vete edhe me vlanin. Mirë. E shtypi artikullin tim? Akoma jo. Pse? Më solli Astriti një shkrim të ti. Unë i thashë se isha duke shtypur artikullin tëm, por ai më tha që nuk i dihet do të botohet apo jo. Kush nuk do të botohet? Artikulli yt. Me shtë drejti ka thënë shpresës që të mos e shtypë artikullin tim. I thashë se shkrimi yt nuk dihet nëse do të botohet apo jo. Kush ta tha këtë? Kështu dijeva. Mos u merr me fjalë Astrit. Në qoftë se gjërat janë ashtu si thua ti, le të botohet shkrimi. Pse si janë gjërat? Unë di që ajo është një nga fermat më të mira. Edhe? Edhe të gjithë flasin mirë për të. Para ca kohë, televizioni dha një emision. E pash. Reportazh pozitiv. Sigurisht. Ti e shkruajtë tekstin? Kur më thanë se kishe kërcënuar një njeri për ta detyruar të thoshte çfarë doje ti, nuk e besova. Kolektivi ndërmarrjes son në udhëheqjen në organizatës bazë, detyrat që i caktoi vetes në fillim të këtij viti, i plotësoi. Madje në shumë tregus dhe i tejkaloi. Kjo u arrit nga mobilizimi i punonjësve tan dhe në sajt e një organizimi gjithnjë e më shkencor. Pa aparatin e kemë vete? Jo, pse? Sepse të gjithë gazetarët që kanë shkruar për drejtorin e nxjerrën në fotografi. Bile 10 fotografinë e tij e shpërndanë në gjithë sektorët. Natyrisht që këto janë suksese. Me gjitha të vënd për vetë knajsin nuk ka. Thonë se të ta marë ministria. Ty të vjen keqë për t'i këndë drejtorin? Gjina, se e kishte marë dore njërë kësa i pune. Shëmësuar të lavdërohet. Prandaj si vjen mirë të kritikojnë tani. Ky është artikulli. Kur do shkosh në ferm? Nesër. Vetëm kujdes mos u rrëmbe. Se mund të ngatrohesh aty. Nuk ta përpiqem. Dale, ke shkelur njëri në kallë kështu? Do shkel. Kujdes se mund ta paguash. Si do ta paguaj? Po, në forma të ndryshme. Ja për shembullon. Pse shkrova një artikull kritik kundër atyre që përdorin motorin e shtetit për punë personale? Më thujen gjamat e shpis. Mos të ka nga truar me ndoj arbitrë futbolit. Ashtu është, vetëm se i natit i fozit nuk ma në gjatë. Një javë, dërsa neve nuk dihet se kur dhe kuja dëgjojmë këmbanat. Me që dhe të vazhdo të shkruash artikull kritik. Tani kam marrë masa. Si? Kam bler gjama rezervë. Lira. Më falni, nuk ju pash. E vura re që s'më prapë në ndaj u thire. Po nxiton? Ja. E mbaruat praktikën? Po e mbaruam. Këtu në Tirana dhe në Dimër shesin akullore.
Ti të pëlqen akullore? Nga e diti? Në fakultet gjithmonë bli akullore. Rrie me një vajzë atëherë dhe dukesh e i lumtur. Pse thua dukesh e i lumtur? Sepse kur erdhi pranvera ti nuk rrie më me atë vajzë. Po ti më paske parve të mokshën? Ja. Po të resim balë mëndë gjithë të? Unë bëjmë nda të, a ishte simpatike. Po të mos ishte simpatike, do t'i kështë vërre gjithë të? Ndoshta ja. Qënë ke vajzë e qiltër? Një vajzë e ndjen të domosdoshme që për një qast, ti të qiltër me dikë. Po kjo nuk do të thotë se është vazhdimisht e tjë. Po sot kush të shtyën që ti eshe qiltër me mua? Ti. Pse? Sepse, kur papë qiftin me akullore, mu duke i vetë muar. Ta mamë si atë edhe kur nuk rije me atë vajzë. Edhe ty të erdi keqë për mua? Keqë, ndofta nuk ishte keqardhje. Më falni se më duhet shkoj leksion. Ndoshta kur të ndije vetën të vetëmuar, do vitë të takoj. Eja, po të rojtë mu se ndish vetën të vetëmuar. Qërë kështë? Po bëhet rreth një apë që më duke si kur nuk të kam njërë kur. Ne duhet të arrojmë qëfar kemi qënë këto dy vite. Qëfar? Nuk mund t'jemi si më parë, kur nuk njëshim bashkë. A e kupton se qëfar fletë? Ti asë njëherë nuk e bërë shakat të tjilë. Unë edhe tani nuk po bëj shakat. Kur isha me pushime u fejohva. Si ka mundësi që jetho ka qëthisht? Nuk të vinë zërë? Pasaj ti ke kohë që e këthyrë nga pushimet, përse nuk ma thej që në fillim? Neri, ti e di që nëna ka ditur diçka për ty, edhe nuk ka dashur. Pasaj është esë mua. Vetë mua më ka. Ti do të më kuptosh më mirë, Neri. E përse duhet të kuptojnë më mirë? Sëpse ti më ke dashur që ditë në parë. Po ti? Jolca! O, sam të rëmbe. Neri, si jetë ke qënë modra, mirje? Mirë, si ke qënë ti? Mirë. Tani që erda unë po i këndi? Nëzitoj. Rritë ham darkë bashkë. Jo, nuk munden se kemi prova. Po ke kopa, Ardur. Ne gjithmonë kemi ngërën darkën bashkë. Ti më prisi edhe kur vëna është. E mba ke mëndë, he? Si nuk e majmë mëndë, bilen ka marrë mali. Edhe mua më ka marrë mali, po sonte nuk mund të ri, do të vindo njërë tjetër. Mama, po ikëm, Jolca. Erda. Qoja quna? Po që desha, mama? E po, duan diçka nga gjyshja. Faleminderit, mama. Natën e mirë, Neri. Natën e mirë. Se mos të ngatërës prapë. Mirë jeni. Mirë ju mirë. Mirë. Mirë dite. Urdhëroni. Drita. Mos lejo të ju njëri brënda se kemi mbledhe. Urdhëroni. Nuk më
ka kërcënuar njëri deri më sot se që më keni kërcënuar ju. Ky donde që unë të thosha se kemi mbjell grur me si përfaqja më të madhe se sa kemi deklaruar, ose do të më nxirrte për keq në gazetë. Sikur unë kisha pirë. Atë ditë jo vetëm që nuk ishit pirë, por ishit më esëll se sa tani. E çdo të thuash me këtë. Që atë ditë the të vërtetën, por që sot nuk po guxon ta thuash. Pse nuk guxon sot? Ndoshta ka frikë nga ju. Ma falni, po ju jeni gazetar. Dhe e dini që një drejtor nuk është gogol për të trembur njerëzit. Ashtu është, shoku drejtor. Unë nuk kam frikë. Atë që thash atje e them prap këtu. Ne mbollëm dy herë sepse pati përmbytje në disa parcela. Jo se pati përmbytje. Ti mbollë dy herë se të urdhëroi drejtori, kështu më the. Mua më urdhëroi drejtori? Po. S'është e vërtetë. Për të nxjerrë të vërtetën, duan njerëz me dinjitet, jo si ti. Nuk të lejoj të fyesh njerëzit. Mos e rëmben, Neri. Të mohosh një fakt siç është përmbytje. E ti bësh shantazh për gjesit të një sektori nuk është të ndershme. Shoku drejtor. Nuk ka nevojë. Apo jo, shoku... Me vlan. Me vlan. Kishit gjë? Jo. Edhe për mua e qafisht. Ndizeni. Jo, falenderit, nuk e pi. As vetë nuk e kam pirë. E mësova kur më transferua nga Gjirokastra këtu. Nuk e merli me mund se sa e vështirë është puna në bujësi. Në gjithë se e një gazetarë. E vështirë është. Unë që është ti. Ditë në mirë. Unë vetë jam për drejtsin dhe pansin, për pa e të përuar. Pra ndaj me ndoj të mbili me kajtë të qështi. Ndërsa unë me ndoj të kundërten. Neritani ka biseduar me shumë njërës. Ata këtu janë. I thresim dhe i pyesim. Dë më thënë dhe ju me ndonin si shoku Neritani. Për mua gazetari nuk duhet jetë atus. Nga e nëzirë një këtë ju? Nga mënyra si pa veproni ju. Unë ka marrë rësero i këtë problem. Dhe kjo ka të bëj me dinjitet në gazetarit dhe me punën tuaj këtu. Po mos u fshini pas punës sonë. Ndoshta ju jeni shokë dhe kërkoni ta mbroni njëri tjetrin. Shok jemi, por unë nuk kam marrë si shoku Neritani këtu, por si përfaqësues i gazetës. Gazeta ka bërë gabim që ju ka dërguar ju. Ne do të botojmë artikullin. Ju vërtetoni të kundërt. Atëherë gjithë përgjegjësia do të bimë ne. Ditën e mirë. Nga Durrësi. Presim. Sin jam picilin e kohë. Mirdita. Mirdita, një minutë erdha. Ju lutem mos harroni udhëzimet e përdorimit. I keni brenda edhe në qytet tuaj. Shoku Alin zgju lezon. Nuk ka rëndësi. Di vajza anglisht dhe frëngjisht. Shumë mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë, t'fala. Faleminderit. Si u bë gjyshja? Besoj më mirë. Nuk keni ardhur më. Gjyshja vdiq. Ashtu? Po. Më falni, nuk e di. Mushullimi. Faleminderit. Po ta kisha marrë vesh. Nuk e gjet Tirana, është rritur shumë, kështu që kam një zakon, nuk i lexoj dot lajmërimet e vdekjeve. Se si duket. Me duket. Megjithatë, nuk ja fal dot këtë Neritanit. Ai duhet më kishte thënë. Do të ketë harruar. Ne gazetarët arrojmë shumë. Pastaj, a i ka patur atë të lashin këtë ditë. Qëfar të lashin? Me artikullin për drejtorin e fermës. Nuk ju ka thënë gjë? Jo. A, di që po shkrua një artikull kritik, por që ti kënë talë të lashin, s'më ka thënë gjë? Nuk është një gjë e madhe. Drejtori fermës në gulkëm që nuk është e vërtet. Neri thot që është e vërtet. Pastaj? Neri do të abotoj artikullin duke mbajtur vetë për gjesin. Mos po e të pronë? Jo, pse e të pronë? Mirë, po doli ashtu si thot Neri. Po sikur doli ashtu si thot drejtore. Gazetari i vërtet është ai që militon. Edhe mua ashtu do të më pëlqente, por mos ju vi keq. Edhe gjithmonë me shpatën dorë nuk duhet. Guximi i Nerit është i arsyeshëm. Pastaj pa guxim nuk shkruan dot një artikull kritik. Pavarësisht se ata që kritikon nuk të harojnë apo. Po, po. U shqetësohet më duket. Më vjen keq. Ju po flisni me mua si shok i Nerit. Se mund të ndihmoj? Një termometër doja. Faleminderit. Mirupafshim. Alo? Gazeta? Po. Neritani ndesha. Po nuk është këtu.
Dëgjoj, merrin e pak më vonë se tani ka dalë, a? Mirë pa. A dalë një minutë, se erdhi. Të kërkojmë. A lurdhuro. Neritani? Po, unë jam. Do më thënë, ti e i Neritani famshëm, a? Unë jam e Neritani për pa i famshëm. Në moshën tënde të gjitha e përfitrojnë vetën të famshëm. Edhe unë kështu e mendoja vetën dikur. Tani më vjen të qesh kur e kujtoj. Me sa duke ke dashur të shtiresh ndryshe nga qi. More, akoma nuk pam një. Dimitri jam, Dimitri. Të gjojta të famshëm se kështu të therasin tani të gjithë. Në gjë këtu. Në qofë se këta njëllë se kjo drejtori që do të kritikosh ti, duan të futen thellë më thellë në gabime. U le të futen. O mbet gjë ti. Ka të tjerë që meren me të. O mbet e ti ti mësosh ata. Një nga arsyhet që mbet njëri u e se nuk parashikon. Se do të shkruash artikullin duke mbajtur përgjegjësin vetë, sepse jam i bindur. E rëndësi kanë miqt, nuk kanë bindjet. Unë nuk isha vetëm në ferm, isha me Mevlani, ti qënë? Mevlani të bëmë për mbiri koshet, se autori artikullit je ti, dhe ty nuk du të harojnë për të rjetër. Nuk e kuptoj, përse shqetësohesh ka shumë? Shqetësohem se motrën tënde e kam grua, prandaj. Ka shumë je trëmë nga një drejtor që po kritikojnë? Po e ta nxjerrin natën atje ku sa mërmendje, more. Si e nëri. Me gjithë e bërgazetari një orë, përse dhe ke mbetur e i që ke qënë, i ndrojtur. Kurse ti e mërtuar? Pse e ke haruar? Qi e mërtuar? Po. Si mund të haroj, kur nuk e haron të ti? Unë duaj të harojm të dy për një qas. Nuk të kuptoj. Mos më keq kuptoni. Unë jam e sigur se si kur të të lutesha për diçka, si dikur atëhere kur ne ishim student, ti do të më plotësoje dëshirën. Nuk e di. Nuk më mban mëri. E përse të të mbaj mëri? Me të vërtet nuk më mban mëri. Marena, pse ke ardhur? Dua të të lutem për diçka. Vërse neri mos më pyet për gjë. Mirë. Por nuk do desha që ti të shfrytëzosh ndjenjën time të dikurshme. Do të përpiqem. Ti ke shkruar një artikull kritik. Mustafa. Unë të luta të mos më pyesësh. Nuk e kuptoj ç'lidhje ke ti me artikullin tim. Sikur ta them do të tërheqesh. Dëgjoj, Mariana. Si ku për gjithë artikull që kam shkruar deri më sot, të më lutesh që të mos i botoja, unë nuk do të kisha botuar as edhe një. Sot po të lutem mund. Ti nuk duhet të vije, Mariana. Përse flet kështu? Sepse më duket sikur nuk e ardhur vetë, por sikur të ka shtyrë dikush të vishte punë. Nuk më ka shtyrë asnjëri. Miru pafsh. Ditën e mirë. Përse kishte ardhur? Të më lutej që të mos e botoj artikullin. Nuk të tha pse? Jo. Po ti nuk kuptove gjë? Asgjë. Nuk e prisje që dhe Mariana të ndryshonte. Pse nuk e prisje? Sepse ajo është më e huajse të gjithë.
Drejtori i fermës është i shoqë. Nuk ka mundësi. Çfarë nuk ka mundësi? Që Mariana t'jetë shoqja e drejtorit të fermës. Je i sigurt për këtë? Po. Kush ta tha? Astriti. Çka ndërmend bësh me artikullin? Me vlam pse më pyet. Mos do dhe ti që të i dorë? E pra, më thuaj, çfarë duhet bëj? Apo do më këshillosh që të shkruaj reportazhe, ose çfarë do tjetër, dhe vetëm artikuj kritik jo. Në qoftë se ky është dhe mendimi yt, më thuaj, dhe unë jam gati të shkruaj, ashtu si që dëshiron dhe ti. Dhe gjoneri, je shqetësuar, edhe vetë se kupton se sa shqetësuar je. Pa e pimi kafe. Haj. Kam pirë kafe dhe nuk duhet pimi sot. Ku shkon? Të drejqë artikullin, a i nuk ka nevojë që të botohet. Pse? Po qëfar të bëj tjetër? A mund të dalë kundër të gjithëve që po bëjnë të pamundrën, që unë të heshtë, të mbyllgojnë? Po t'ishe ti në vëndin tim, qëfar të bëje? Drejtori është i zotit të vërtetoj të kundërtë. Dimitri nuk e se gjumi. Mariana vjenë më kujton dashurin, po edhe unë njëria me vlenë. Nuk duhet të bëje marmik më të gjithë. Alo, Dimitri, ti? Po? Të mora që të qetësohesh. Përse? Për artikullin, do të tërheqë. Alo, alo, Neri, Neri! Alo. Alo. Lirë ndeshë. Bashtë aty? Jo, ka shkuar në seminar. Kush jeni ju? Një shok i saj jam, Neri ta. Alo? Meritani, në shtëpi është? Po, këtu është. E desha pak. Një minutë. Neri, të kërkoj në telefon. Kush është? Një gocë, për nuk më tha emrin. Alo, kush jeni? Lira jam. Pse morën telefon? Kot? Që ke i mërzitur? Një jam. Po ti dukesh nga zëri? Po lexoja një roman. A pse dhe tani trishtosh nga romanet? Po lexoja Ushtarin e Mirzhvek. Gënjen. Po, të gënjeve. Kur ndava nga Mariana dhe mora vesh që drejtori është burri i saj, nuk dija se ç'të bëja. Desha të bisedoja me tite. Ti më duket se akoma e do Mariana. E kam dashur. Dhe kur më tha se u fejova, them të drejtë nuk e besova. Edhe akoma nuk e beson. Tani më duket sikur historinë time ma tregon dikush tjetër. Edhe unë nuk e besoj. Çudi si nuk e di se me ko martua Mariana. E di që këtë pyetje do të më bënd të gjithë, sidomos po të botohet artikull. Po ky njeri do thonë, nuk e dinte që drejtori i fermës është burri i Marianës? Por unë nuk e kam ditur, Lira. Ose që ti je më i sinqert, nuk doja ta dije. Mos ishte kjo një lloj hakmarrje.
Jo, jo, desha ta harroja. Dhe nuk e harove dot. Derisa jam sonte me ty, do me thënë se e kam harruar. Mariana. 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 Nuk më dëgjove. Kisha dëshirë të më kërkoje. Ai bukuroshi i gazetës e mbylli gojen më në fund. Kush? Ai i gazetës. Një njeri që kërkon të shkatërrojë një shtëpi, një familje, që nuk respekton një shok apo edhe një të njohur. A i pati pa turpsin dhe erdi me shokun e vetë deri në ferëm, të mbënin presion. Gazeta do të abotoj artikullin, përgjëjësia do të bjerë mbine. Mirë, po nuk u ambajti. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Artikullit ka përpirë dëtorin dhe i arove fare shokët, apo arove që kemi qenë shokët? Nuk e kam arruar, Astrid. Që bërë me artikullin e mbarove? Jo, them të mos e dërzy. Pse? Drejtori është njëri fortë. Po më thumban, eh? Po t'i lere drejtorin edhe bëj artikullin pa emër, në përgjithësi. Rëndësi ka problemi qindre. Ky është mendimi yt? Po. Për fat keq, mendimi yt në këtë çast përputhet me mendimin tim. Unë do të thosha për fat mirë. Pse? Një artikull i përgjithshëm pa emra, por që ngre një problem të rëndësishëm siç është fiktiviteti, një lloj e bën punën. Po më zën kështu? Unë po të këshilloj si shok. Për të shpëtuar drejtorin apo jo? Drejtori nga kush e shpëton, unë duhet të shpëtoj ty. Nga kush? E di njeri se ne kemi mbaruar për ju letërsi, edhe sot mund mos ishim këtu në gazetë, po mësues fshati. Ja që këtë nuk e dija. Dija isha me shefin e seksionit të arsimit, edhe më qanë të halin se i duheshin ja dy arsimtar për fshati. Dhe mos jefti në njëmë, dhe. Jeshtë. Jeshtë se për ndryshë mund bëjt në i skandal. Do të pendohesh. Kishtë Astridi? Uzum. Ke filluar të bëhesh nevrik? Më kërcenoj me plan. Më këshiloj që të shkruaj një artikull pa emrë, se për ndryshe mund të përfundoj mësus fshati. Të hajtë drejqi. Ka që vështirë që nga të kritikosh? Dha që letë nuk është. Që të bëhet një shkrim i përgjithshëm i propozuan edhe krye redaktorit. Dhe i pranoi? Sigurisht jo. Një njeri komprometon politikën e partisë. E ne duhet ta ruajmë se paska punuar mirë dikur. Të lutem, çoja pak agronit. Unë? E mo ti, nga gjithë këta vetëm ti mund të bëhesh kamarier. Mirë, mama, mirë. Më pëlqen, mama. Të pëlqen, ha? Faleminderit shumë për përgjësinë e re. Ka përse? Po kafen time, më. Po ti ke thënë se e pi me zëvëndës ministra? Po, okej, okay, të drejtë. Ah, tani bëm tri kafe se erdhën dy prej tyre. Mirë. Po ndonë në bëjnë dy kafe.
I kimi të porositura nga kujtimi. O, për ne? Sa mandaj e pon? Po ti sigur e pikave vetëm me zëvendësministë apo jo? Ashtu është, po nga rëndësia që keni në redaksi ju jeni në rang zëvendësministë. Ah, falë. Tani dalë uloni ju lutem shumë se shërbej vetën. E po mirë, uloni. Hajde. Hajde marti tani. Mama. Të keqen. Gjana. O semë. O shpirtë. Po të më vetesh pa gjë. Ju bëftë mirë. Faleminderit. I morë të urës shërbime. Po, i morë. Besoj deri të hëndë mbaroni, se do bëjmë derën e organizatës. Besoj. Do shqyrtohet edhe kërkesa jote, Neri. E di, ma tha me vlenë. Bëftë mirë, shef. Neri? Me pak. Faleminderit. Po, me pak. Në regull. Ja dhe ti, me pak me vlenë? Po mua, mes me pra? Po, në regull të nejsmen. Urdhëra. Sa mirë, mban mend në kujtim. Një lloj në dërbar po. Urime, urime kujtim për detyrën e re. Faleminderit. Haj me nusa atë. Aman apo ku është shkreta? Si do bëjmë artikullin tënd? I bëre plotësimet? Jo. Yeah. Neri, duket i bërë për gjama rezervë. Kur të kthehem nga shërbimi do të asim. E po mirë. Po su takuam, rrugë të mbarë. Faleminderit, mirë pafshim. Jam gjest. Ja ti. Kjef të emerte me Nestorin, kush ishte? Krushko i ti, Skander Bushi. Ku punon? E specialisht bujësie në Komitet Ekzekutiv. Mirë mbrëmë. Mirë mbrëmë. Ku humbe sot gjithë ditën? Në punë. Ashtu? U mbyllë muaj letërsisë. Ai hoqi dorën më në fund. Sipas mendimit tim ne tepruam pak, në besimin që kishim se ai do të hiqte dorën. Po pse Shkëndër mund të bëj? E vendosi. Nestor gëzua. O gëzuar. Edhe 100 vjet djali. Faleminderit, faleminderit. Çfarë vendosi? Të botoj artikullin. Sot e kapa dhe e kujtova. As që dua të digjoj. A i mistres në i hove. Unë kisha besim të këti. E shumë kokëfort, nuk digjo njëri. Edhe gruja ju e bisedoj me ta. Kush? Nesor, po ikin mësafirët. Erdhe, erdhe. Po që gjapë, se ka i shpet. Ha, vajt i vonë, arqim tani në dasë më ti. Faleminderit, faleminderit. Natë në mirë, gjerë, miru pafshim. Po ju pëse ka shpejt. Ti si nga vini për vitë të ri. Faleminderit. Edhe ti Skënder. Natë në mirë, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Po ti? Po dalë edhe unë. Prit. Natë në mirë. Natë në mirë. Vajtë në redaksit gazetës? Po. Për qëfar? Takova në Ritanin. Te di që unë ata e kam pasur shok klasë. Nuk më intereson kjo gjë. Unë i fola për ty. I kërkova që ai të mos e botoj artikull. S'kam kërkuar ndonjëherë një gjë të tillë. Unë kështu e mendova. Nuk po të kishe takuar!
Unë nuk jam gjeloz. Po kjo që ke bërë më thyen. A i mendon se do t'i lutemi. Nestor, përse të mos flasim sinqerisht sonte bashkë? Për çfarë? Për gjithçka. Ti e di që unë gjithçka nuk e kam bërë për vete. E di, po nuk ta kam kërkuar një gjë të tillë. Në heshtje të ka pëlqyer që unë të ecë përpara. Nuk ka pëlqyer, por pas një çast unë nuk kam qenë qetë. Ky shqetësim ka qenë për mua apo për diçka tjetër? Vetëm për ty. Unë asgjë nuk kam marrë për vete. Dhe shtetit nuk i kam vjedhur gjë. Atë që më ka dhënë toka e kam dhënë. Am kupton? Nuk kam vjedhur. Aq i gruar sa kërkohet nuk e prodhova dot. Çfarë të bëja, thoja, jam i pa zoti. T'ja linja vendin një tjetër. Pse ta bëja këtë? Po më thuaj pse? Kam punuar. Kam harxhuar energjisë si të tjerët që kanë ecur më shumë se sa unë sot. Po unë pse të mos ecë si ata? Kam krijuar një opinion të mirë. Një perspektivë për vete dhe për fëmijët e mi. Na del një njeri dhe na i përmbys, na i përmbys të gjitha, na i përmbys. Kur të fola për herë të parë si kisha vepruar, ti heshte. Të kujtohet si heshte. Unë ndjeva se ti ishe me mua. Atëherë nuk i kuptoja gjërat si tani. Gënjen. Janë disa gjëra që njeriu nuk i kupton më njëherë. Si kur artikullin ta kishte shkruar dikush tjetër, do sillesh kështu? Po që rëndësi ka kush e shkruan artikullin? Jo, ka rëndësi. Po të botohet artikullin me mua ka punë shteti. E di. Prandaj dhe unë takova në Ritanin. Dhe ti u lutë ati. Tani jam penduar që e kam takuar. Përse? Sepse ai është gazetar. Ti mendon se ai do të botohet artikullin vetëm se është gazetar? E çfarë mund të mendoj tjetër? Një njeri që dje ka dashur një vajzë, dhe sot është bërë gruaja ime, janë dy gjëra krejt ndryshme. Tu më shikon mua! Ai do ta kmerrat! Si jeni ju gazetarët, shkruani për të gjithë, kurse për ju shkruan njeri. Po çfarë të bëjmë, të shkruajmë për vetën? Sikur nuk shkon, apo jo? Atë po them edhe unë. Njeriu nuk mund të shkruaj dot për veten e tij. A ka shkruar ndonjë gazetar për ju? Jo, jo. Atëherë pse i do? I dua se janë njerëz të mirë. Ta është dot gazetar po si njeri mirë. Zbesh, prandaj dua. Po sikur shkruaj unë për anijen tuaj. Po nuk i thash këto fjalë që të shkruani për ne. E neri. Kur u kthejmë nga shërbimi? Mbrëm. Si e ka lova ndaj? Shumë mirë. E ke parë me Vlanin? Jo, se kam parë. Do rrish? Jo, jo, se kam punë. Ardara. Nere. Më vjen keq për Nerin. Pse? Lere tani. A mos e mos do t'i them njeri unë. Dikush ka dërguar një letër anonime për të. Për çfarë? Se me kësh nga trurë, duke qenë student. O, si. O, e zeza. Isha la, së është në një për të kejtë, se të dërgosh letra anonime. Mi më gjesë. Erdhe? Mirje? Mirë, më bëjnë qaj me limon. Se, qke? Je eftarë më duke? Nuk e di se shkam një kolë të ndaj. E zeza, i ka dimri këto bjeshtë.
Mama? Po të kyqem. Sa bën dëmi? Sa të duash. Vërteta? Miru pafshin. Na. A, pa, shumë të thuaj. Pa, shejta. A, që pas ke qene, moj mama? Na, të gjo. Si është ajo shokujt? Kush po i neri? Imu, si që kam të gjuar për të. A, që e pse? A, që një t'i gjas me zdigje. Ti gjithë më natë e dit me tëri. Po të betohëm që nuk t'i gje. Që ka bëraj kur ka qenë student? Ka studiuar. Vetëm ka studiuar? E, po tani edhe ka shpituar ndo një qekse. Po të kishte shpletuar, nuk i bëni letra anonime. Kushtë të tha ty këtë kje? Shtë duhet ty që no. Mama? E shpirte. Po edhe mua moj? Ka sekrete puna, s'ke që i bënd. I këta shi se më kërkon qajnë me limon me vlani? Me gjithë se gazetari ri, shkrimet e ti janë vlerësuar gjithmonë nga kolegjumi. Prandaj, për gjitha këto cilësi, edhe unë i propozoj organizatës basë që Neri Tanin të pranoj kandidat partije. Tjetër kushe do fjallën? Edhe unë jam dakord me të gjitha se u thanë këtu. Por duhet të sqaroj diçka. A është e vërtetë që në gazetë ka ardhur një letër anonime për shokun Neri Tan? Mund t'i përgjigjem unë. Po si? Ashtu është. Në redaksi ka ardhur një letër anonime për Neri Tanin. Atëherë unë mendoj që organizata duhet të sqarohet. Po për çfarë duhet të sqarohet? Më vjen shumë keq që e bën këtë pyetje. Edhe mua më vjen keq për ty që ngritë sot. Është e drejtë e ti. E di, po unë nuk i besoj asaj letre. Unë nuk di se ç'ngre letra. Unë di vetëm që ka ardhur. Letra ngre një problem delikat. Neri Tani, kur ka qenë student, ka dashur një vajzë. Me qenë se ajo e ka refuzuar dashurinë e tij dhe është martuar me një tjetër, sipas letrës anonime tani, Neri Tani kërkon të hakmerret ndaj saj duke shkruar një artikull kritik për të shoqin, i cili sot është drejtor ferme. Nuk është e vërtet. Çfarë nuk është e vërtet? Që artikullin e kam shkruar për të hakmarrur. Më falni shoku sekretar. Çështja që ngre letra anonime nuk është aq e thjeshtë sa e bën Neri Tani. Shoku Neri Tani. Kur u niset për në ferme, dini që drejtori sa ishte i shoqi? Jo. E çuditshme. Të kesh dashur një vajzë dhe të mos dish me kësh martuar ajo? Më falni, por këtë nuk mund ta besoj. Ashtu siç nuk dua të besoj që ke dashur të shfrytëzosh gazetën për t'u hakmarrur. Po çfarë beson ti? Le t'u sqaroj Neri atë që dua të besoj unë. Mund të sqaroj diçka? Po. Nuk është e thënë që të kesh dashur një vajzë dhe dish patjetër se me kësh martuar ajo. Mund të ketë shumë arsye. Në rastin konkret Mariano u martua në Gjero Kastel, me një ekonomist. Ndërsa që i shoqi i saj tani është drejtori firmës, unë këtë e mësova nga Astriti atë ditë që ajo erdhi në redaksi. Të thash ty, po Neri Tani me siguri e dinte. Jo, nuk e dinte. Unë ja thash. Më duket se po zgjedhojmë foljen e di. Me leje, urdhër. Më fal me plan, po ti kush ta tha? Sikush më tha. Astriti pra. Aha, Astriti. Çdo të thuash me këtë? Jo të isha të më të gjë, se si pasaj logike që i po del këtu, vetëm ti e dini sa e grua që erdi këtu në redaksi, ishte shokja drejtorit. Shoku kujtim është daluar gjithmonë për shakat e ti, për sot nuk është vendi. Dhe gjoti Astrit, unë e di se kur dhe ku bëtë shakaja, këshu që nuk është... Po ti qëfar ke që i bën me dorë këshu, me ndimin tim po them. E kisha fjallën për Tonin. Aha. Mos u rumbeo kujtim, lera Astritin të flasë. E drejtë, më fali. Tanina na duhet e vërteta. Dhe Neri Tani ishi detyruar të flasë. Unë mund të them vetëm këtë. Problemi që ngrej në artikull është një problem i rëndësishëm që e kritikon shteti sot. Kam bindjen që letra anonime është një presion për t'u larguar problemit. Nga diskutimet doli e qartë se letra anonime është tendenciosa. Megjithatë, problemi i shifrave fiktive duhet sqaruar deri në fund, duke kërkuar edhe ndihmën e organizatës bazë partisë në fermë.
Në qoftë se zbulohet e vërtetë, artikulli botohet. Në qoftë se nuk zbulohet, atëherë i shpëton. Ama shpëton si një frikacel. Si njëri që mund të arritë të bëjë çdo gjë, vetëm për të shpëtuar lëkurën. Më mirë mos flasim më për të. U falë se kërsitë. Unë duhet që ti të qetësohesh dhe të harrosh këtë histori. Nuk është kaq e thjeshtë. Ata mund të futen edhe me ti s'nesh. Nuk do ta vitesha sikur dikush të thoshte që të mos shoqërohesh me mua. Mua do të m'pëlqente kjo gjë. Pse? Do shta nga që duhet provoj veten. Teta. Nestor! Shoku Nestor! Heja, heja. Heja se do të prezentoj me i gazetar. Si e, mirë. Apo një jeni? Me mua mbaruat besejen. Tani për Nestorin keni qëfar të shkruani. Apo jo, Nestor? Ne jemi të vejlë për para teje. Ne mund t'ishim takuar dhe më parë në një mbledhje apo konferencë. Por nuk njëshim. Mundet. Do kisha dëshirë njësha në rrethanat tjera me ty. Veç se nuk do të doja t'ishit gazetarë. Ua kam frikën gazetarëve. Një kolegu në time shkarkuan nga detyra. U bë shkak një gazetar. Bile nuk ishte gazetar, stazhjer. Se si e kishte emrin. Një kam harruar. Nuk e kam lexuar në gazetë emrin e ti. Me gjithë se unë i harroj shpesh emrat. Ja ty ta kam harruar për shembull. Nuk të vjen keq të rras gazetar. Me gjithë se s'ka pse të vi keq ti gazetari apo jo. Si thua ti? Derisa punon në gazetë. Po mund punosh në një gazetë dhe të mos jesh gazetar. S'të kuptoj, si nuk je gazetar kur punon në gazetë? Ashtu si mund mos jesh drejtor. Pavarësisht se drejton një fermë, edhe në bordero firmosi t'il. Ju pashë i po bizetonit. Rastësisht. Djali mënshur, patkejsi që ngullë këm kajtë tepër. Të kërkova më ramë. Në ta Marjana. Kanë dalë të lashe të reja. Qfarë? Nesër gazeta do të dërgoj njërëzit e saj në fermë. Përse? Për të verifikuar dhe një problemi në vend. Ka disa ti që mendojmë se si mund dilja nga kjo gjendje po të ndodhëshë në vendin tuaj. Qfarë parashikon? Ajo dijet, Nestor. Në qëpë se zbulohet e vërteta, atëhere artikulli botohet dhe ti dënohesh për shifar fiktive që ke raportuar në qeveri. Shkojnë. Alo, Neri jam. U këthuje me vlani nga mbledhe kolegjumit? Jo, nuk është këthujer. Po ti mos u shqetëso. Shqetësojmë se e ka pasur kohë për t'imbulluar gjerat. Dëgjoj, Greta. Sa të vi me vlani, e thuje që të më marrë në telefon. Mirë. Shumë cingare ke pirë. Të bëjnë keqë. Sënë të vjetë të provë, ndërë i imnën. E di marë birë, po cingarja nuk një manë. Vërtet nuk një manë. Pse më shikon ashtu? Po kujtua kur të dolën thinjët e parë, nënë. Unë kam qenë i vogëlë. Por ama kam qenë
Fëmijët nuk kanë cirë të lashë. Jo, Marbir, por nëna është nënë. Shumë gjëra mund të ndryshojnë një jetë. Vetëm një gjë nuk ndryshon. Qëfarë? Meraku i nënës. Erdi me Vlani? Jo, akoma. Dëgjoj, sa do vonë që të kthehet, i thuaj që të më marrë në telefon. Mirë? I them mua.